Falënderimet dhe lavdrimet i takojnë Allahut, krijuesit të gjithësisë. Vetëm atë adhurojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe mëshirë kërkojmë. Salavatet, selamet, përshëndetjet tona më të përzemërta ja dërgoj Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, familjes tij të pastër, shokëve të tij të ndershëm, dhe të gjithë atyre të cilët e ndjekin dhe pasojnë në rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Elus Allahu azza wa jall, me emrat e ti të bukur dhe atributet e ti të larta, në bëjë edhe neve prej pasuzve dhe ndjekësve të rrugës Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam. Allahumma erin el haqqa haqqan warzuqna tibaa, wa erin el batila batilan warzuqna gjitinaba. Elus Allahumma azza wa jall, në mundësoj me pa të vërtetën ashtu si që është e vërtet, dhe të në bëjë prej pasuzve të sajë. Njështu e lusë Allahun në bëj që të ashohim të kotë ashtu si që është e kotë dhe të në mundësoj që të largohemi sa ma shumë prej sa. Muslimanët në mezvete kanë detyra dhe obligime që duhet i krye. Obligimet mezvlezëve musliman janë prej obligimeve që dini Islam, Allahu Azza wa Jalla Kur'an, dhe pejgamberi alayhi salatu wassalam në hadithe i ka dhënë rëndësi të madhe, i ka dhënë rëndësi të veçantë. Imani apo besimi i muslimanit nuk plotësohet, nuk përmbushet nëse këto obligime nuk plotësohen. Muslimanët mes vetë kanë obligime, kanë dorëndë që duhet i kryjnë. Nëse nuk i plotësojnë këto, imani i tyre nuk është komplet. Imani tyne është imanët. Thotë Allahu Azza wa Jalla në Kur'an, innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu bejna akhawajkum, la'allakum turhamun. Me të vërtet, besimtarët janë vlezër. Pajtoni vlezërit tuaj, kur ata janë të hidhnu, kështu që të përshiroheni. Innamal mu'minuna ikhwa. Me të vërtet, besimtarët janë vlezër. Vlau, vlau me do, vlau, vlau me ndihmon, e këshilon, jasë gjatë dorën, gëzohet me gëzimin e vlau ti, mërzitet kur vlau ti është keq, kur është në mërzit dhe në hidhrim. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam në një hadith të sakt thot, el mu'minu lil mu'mini kel bunja, le jeshut du ba'du hu ba'dan, o shëtë për kebejnë e asabi i një. Besimtari për besimtarin është si një ndërtes, si një shtëpi. Njëra pjesë e forcon tjetër, njëra pjesë e marë tjetër, dhe i ndërthuri gishtat e ti. I lidhë i gishtat e ti, tha, muslimon me zveti janë si një shtëpi, si një ndërtes, që e mbarë njëra tjetër. Obligime ndaj vlezëve muslimon, janë shumë, nëse i numrojnë, dalin shumë. Disa prej djetave i ka numru deri në 50 obligime e ma shumë. Ka hadithe që pejgamberi a.s. i ka përmler 5-6 në njerë ma shumë dhe njerë ma pa. Ne sot, inshallah, do të ndalim një hadith që e transmiton imam Bukhariu dhe muslimi nga Ebu Hurejra, Allah në qoftë i knashu për gjithë, dhe në këtë hadith i përmend vetëm 5 obligime. Thotë Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haqqul muslimi alel muslimi 5. Raddu s-salam, wa iadatu l-marid, wa t-tiba'i l-janaiz, wa ijabati l-da'wa, wa t-tashmiti l-atis. Që do të thotë obligimet, detyrat e muslimanit dhe muslimanit, janë 5. Këthimi i selamit, vizita e të smurit, përcjellja e gjenazëve, përgjigja ndaj ftesës për gosti, dhe lutja jërhamu kalla a i cili të shtit. Pra e para, këthimi i selamit. Kur një prej muslimanve përshëndet me selam, e ke përdetyr, e ke obligim t'ja këthesh selam.
Nëse jemi një vetë, dhe dikush po drejtohet, po thët, selamu alaikum. E ki për obligim, mi a këthuj selamin. Edhe nëse nuk ke mua betë në apiri. Edhe nëse mund është me pas edhe probleme. Ti duhet t'ja këthesh selamin ati, detyrimisht prej Allahu subhanahu wa ta'ala. Thotë Allahu në Kur'an, wa idha hujitum bi tahiyyatin, fa hayu bi ahsana minha aw dduha. Kur ju përshëndesin, kthejani në formën më të mirë. Ose ashtu si ajo. Pra kur thot dikush selamu alaikum, duhet t'ja kthesh atij në formën më të mirë, që është wa alaikum salam wa rahmatullah. Nëse thot selamu alaikum wa rahmatullah, duhet t'ja kthesh atij wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhe një fjallë ma shumë, au rduha, si shtotë Allah Azza wa Jall, ose njëtë, pra, qështë thotë, qështë ta jemë a i selamin, t'i akëthër. Esselamu alaikum, wa alaikum usselam, ku më thamë, edhe kjo është në regu, po, se vabë t'ja më pak. Njëherë një mezhlis të pejgamberi alaihi salatu wa selam, ishte i ulëm, edhe vinë tre persona njëri mas tjetërit. I pari thotë, esselamu alaikum, Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thot dhat. I dyti vjen thot Assalamu alaikum wa rahmatullah. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thot nizat. I treti thot Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thot tridhat. Edhe pastaj shpjegon thot i pari kur tha Assalamu alaikum i fitoi 20 sevapa. I dyti kur e shtoi një fjalë i fitoi 20 sevapa dhe i treti kur e shtoi edhe wa barakatuh i fitoj 30 sevapa. Pra, sa ma shumë që të zgjatët selami, aq ma i mirë dhe ma shumë sevapa ka. Selami, vlezën të ndërum, ngërthen në brendësi, bereqet dhe mirësi. Derisa Rasulullahi sallallahu aleyhi wasallam e konsideron si një sekret që ështëon dashnin dhe vlaznin në mes muslimanëve. Nuk është vetëm përshëndetje, Esselamu Aleikum, është edhe dua, është edhe diçka që i afron muslimanat në mëzveti. Me një hadith, pejgamberi a.s. thëtë, nuk mundeni me hynë gjennet dhe i sa të besoni. Nuk mundeni me hynë gjennet dhe i sa të i besoni Allahot, është shumë e thjesht dhe normalë. Nuk mund të plotësohet imani juaj, besimi juaj, derisa ta doni njëri tjetrin. Pra, imani besimtarëve nuk plotësohet derisa të mos ta dojmë njëri tjetrin. Nuk mundesh me kon muslimani mirë e mos me dasht asnjë musliman. Imani juaj ka probleme aty. Duhet ta përsërisish apo t'ja fillosh prej fillimit. Duhet ta përtrish, dhe që të thëmë. Nëse nuk është asni musliman afërteje, që të flenë zemëra tek aji, që nuk ke dashni për ton, ke problem. Pejgamberi a.s. po dhëtë, nuk plotësohet imani juj, deri sa ta doni njëri tjetëri, duhet me dasht pa tjetër. Pasaj në fund thëmë, a doni t'ju të rekoj diçka, që nëse e boni, do të duheni në mezveti, Shokët e pejgamberit alayhi salatu wasalam, tha, boja Rasulullah, tha, efshu selam e bejnë e kumë, për hap në selamin mes jush, për shëndetni mes veti me selam, kështu do të afroheni, do të adoni njëri tjetri, do të jushtohet imani, edhe do të hyni gjenet me lehen Allahu, subhanahu wa ta'ala. Thoni selam, Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Paqja, shpëtimi, shira e Allahut, bekimet e Allahut, shofshin mbi ju. Pra një dua shumë e madhe, një kërkes për e bësh Allahut Azza wa Jall për tjetrin, për ato që po takohesh. Transmeton hadithe, transmeton për hadithe, se popuj tjerë na e kanë gjelozi për këtë përshëndetje. Se nëse i shiqon përshëndetjen, e popujve tjerë janë shumë të cekë, janë shumë të dopta në krasim me këtë përshëndetje. Po kërkojsh paqe, po kërkojsh mëshirë, po kërkojsh bekim prej Allahut për Allahut tatë.
Edhe kjo përshëndetje është edhe përshëndetje e banorëve të xhenetit. Allahu na bof prej banorëve të saj. Për hapën e selamit në shoqëni, për hapën e selamit në familje, mësoja njëra të tjerëve, është e çuditshme ndonjëherë kur i shef dy musliman takohen në rrugë, takohen me zveti, edhe nuk përshëndeten me selam, përshëndeten me përshëndetje tjera. Pse mos me përdor diçka që ka vlerë të madhe, e marrësh diçka që është shumë e cekët, e ulët dhe pa vlerë. Ka prej muslimanëve, dalin prej xhamisë, edhe nuk përshëndeten me selam, apo takohen para xhamisë, nuk i thënë selamu alejkum. Humbin shumë sevape, edhe pse është shumë lehtë me jarrit ato. Në dy, vizita e të smurëve. Të smurët duhet të vizitohet. Është obligim mes muslimanëve që ta vizitojnë njëri tjetrin kur janë të smurë. Edhe këtë duhet ta studiojë njeriu nëse vizita u lehtëson aty në sa të pak sëmundje. Pra, nëse e din ti që nëse vizitoni njeri, i bën qefi ati, knaqët, duhet ta vizitosh. Ka raste që smurët harrohen, nuk shkon askush me i vizitu, si kur t'kishin vdek. I smuri vun alama shumë, kur mendon se tjerët e kanë harru. Dere ndje, për dere sa ishte i shëndosh e mirë, ka pas që smu. Në kohën kur u smu, do pësu, u shty në mosh, e harru në gjithë. Kjo e smurë ata alama shumë. Se thot, nuk pas kam pas vlerë mes rrethit tem, nuk pas kam pas vlerë në familje, në shoqëni, apo në rrethin tem. Atë kundërtën, nëse vizitohet i smurit, kërkohet për ta gjendja e ti si është, ose të partëm telefon e thirë si e a e mirë, me siguri, vullneti që e ndijem në zemrën e ti, ka me ndihmu o bilem edhe për me usharua. A nëse njët anash, të më thonë, a i vetëm ka me dopsua edhe moralisht përveç asaj që është fizikisht i smurit. Duhet kemi kujdes me i respektu disa regula. Pikës pari, nëse dush me vizitu dikon, duhet të pysish. A është në gjendje që t'i pret vizitorit. A është në gjendje që mundemi na me shku me pa. Se ka smurit ndryshme që nuk mundet me të prit. Gjdo njeri që hi aty e lodhën atë ma shumë, e në këtë rast, në thonë, nuk vizitohet, po qohet një dhurat apo një fjallë tjetër. Dhe më thonë, me abo të ditun ati se të tjerët janë të interesun për ty. Aji që e viziton të smurin, le të ketë kujdes, të shqyqoje mirë, ullja e ti, afër të smurit, apo indihmon ati, apo jo. Nëse nuk i duron vizitorët, atëherë ngrihet shpejt. Nëse ai kërkon që të rrishti më shumë, zgjate vizitën. Po mos u bën i rënd, sikur nga njëna anë, ashtu edhe nga ana tjetër. Kur shkojsh te i smurit, duhet t'i japësh vullnet. Duhet t'i japësh kurajo, se së shpejti do të shërohet. Kjo është e lehtë. E kështu me radhë, jo të kundërtën. Ka prej njerëzve që nuk janë të vëmendshëm, shkon te i smurit, edhe fillon pa e logiku, pa e dasht e thot në një fjallë që ato më mirë me pas vrap me plumë, se sa me atë fjallë që i thot. A e thot unë e ku pas një në familje që ka pas qëtë smuje, mas njave ka vdekë. Subhanallah, me pas kujdes, ka si njerëz që nuk janë vëmendër, vetë se me bo mirë, bon ala ma shumë dapë. Të lutët në prezencën e të smurit, po edhe kur del prej aty, dhe ta lutë Allahu në zëgjën që t'ja letësoj ati, që ta shpërblej në sabërin që e banë. Allahu më rabë bënes, e dhe hibit bes, i shfian të shefi, la shifa e illa shifa, shifa e la ju gadi u sakama, o Allah, o kryu si njerëzve, lërgoja vingjet, lërgoja smundjet, ti e shëru si vërtet, nuk ka shërim tjetën për posë shërimit tëndë, edhe në prezencën e ti, për dhe kur dalish për aty, lutu që Allah më zërgjën të të shëroj e atë. Në tre, për cjellja e gjenazës. Muslimanët e dojnë një tjetërin.
Edhe këtë e bëjnë për hirtë Allahut Azza wa Jalla. E dojnë njëri tjetërin edhe pse nuk njifën. E dojnë njëri tjetërin edhe pse nuk kanë interes me styrë. Edhe një për i fakte edhe është se Allah Azza wa Jalla por kërkon nga besimtarët që të mbesin disa lidhje edhe mas dekjes së ti. Por shembull është prej xheriatit e këshilluar me hadithet pejgamberit alayhi salatu wasalam që të përcillet xhenazë. A njeri u vdiç? Po jo, është prej rregulla, prej obligimeve që me ia fal namazin e xhenazës, me përcia edhe me qëndrua pranë vorrit ti derisa të varrosat. Edhe për këtë ka shpërblime të mëdha, siç ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam në hadith, kush e fal namazin e xhenazës. Dëgjoni hadithi sa i thjesht, sa i kuptueshëm është, po shumë muslimanë ju ikin këto sevape. Kush e fal namazin e xhenazës, e përcjell atë deri varrezat, dhe qëndron derisa të varroset, dhe këtë e bën me iman të plot ndaj Allahut Azza wa Jalla. Duke shpresuar në shpërblimet dhe kënaqësinë e Allahut Azza wa Jalla, ai do të shpërblehet me dy kodra, sa kodrat e Uhudit me sevape. E fal një namaz xhenazës që zgjatën 2 minuta. Allahu Azza wa Jalla parat dua që ke bën, parat namaz që ke bën, të shpërblet ty sa një kodër e madhe e Uhudit me sevapë. Një ashtu ai cili e përcjell edhe prit derisa të varroset. Nën katër, përgjegjja e ftesës për gosti. Nëse dikush të fton gosti, darsën e të tjera, është obligim që të përgjigjesh. Duhet me ju përgjigj atij njeriu, sepse gostia ka përgatitje, ka lodhje, ka munde, dhe ai që të thret në gosti, ai të respekton. Edhe respekti duhet kthehet me respekt. Përveç në raste kur në ato gosti ka gjëra të ndaluara. Allahu Azza wa Jalla nuk është i kënaqur prej atij lloji mbledhimi apo gostia, për shembull, pijet alkoholi, apo dëgjohet muzika, apo ka përzirje mes burrave dhe grave, aty nuk të lejohet me shkua, po të paktën duhet ta lajmërosh, edhe e thirrish, ja shpjegon pse nuk je prezent nëse ka nevojë, edhe shkosh apo ish për hajt, para festës apo mas festës. Në pes lutja për ato që të shtim, që të teshëm. Kur muslimani të teshëm, duhet thot elhamdulillah. Është një emir e Allahut Azza wa Jalla që në ndodhen për çdo ditë edhe ne nuk e dim. Allahu Azza wa Jalla, pejgamberi alayhi salatu wasalam, na ka mësuar që kur teshëm dikush me thonë elhamdulillah. Ai cili është afër ti dhe ndëgjon fjalën elhamdulillah, e ka për detyrë me i thonë jarhamuk Allah. Allahu të mëshiroft. Dhe ai që e thot, dhe që teshë të thot, edhe ai ja këthen me lutja ti, duke i thonë, jahdikum Allahu, me ju slihën velikum, Allahu ju uvizoft, dhe Allahu ua plëtsoft gjendjen dhe qështje tuaj. Shqyqon ju vazni, këto jenë 5 prej shumë regullave, prej shumë obligimeve dhe detyrave që i kemi ne muslimat me zveti. Pra si shtash maheret ulemat i kanë zerë prej haditheve, prej ajeteve më shumë se 50 obligime. Nëse në këto 5 të qka pa, vetëm mëshirë, dua, lutje, edhe mirësi me zveti, afërsi dhe dashni me zveti. Se cina prej këtyne regullave dhe obligimeve ka mesazhe që duhet jemi bashkë, që duhet jemi afër njëri tjetrit. Nëse të gjitha zbatohen, edhe ato 50 tjera, me siguri se gjendja jonë, gjendja muslimanë, do tjetë ndryshe. Po, jam sendet vogla, jam këshillat vogla, që njerëzit nuk i japin rëndësi, edhe gjendja jonë, vetëm shkon keqë ma keqë. Ne duhet të kthehemi pa tjetër, në librin e Allah, për anë i famlatë. Edhe në hadithet e pejgamberit alayhis salam, ti zbatojmë ato, edhe gjendja jonë padyshim se do të ndryshohet, ndihma e Allahut do të na vjen dhe çdo send do të na shkojë mirë e madh.
Lusim Allah në zëvëgjel që të nashtoj dashnin dhe në shiren mes muslimanve, të largoj urejtjen dhe mos marveshjet në vestyra, e pulu me të smahun dhe estafirullah e ljubë. الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وتم التسليم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. نزيد لهم صوت يمي من جمعة بار تكتي موي هذا سي جدو جمعة بار ملاذم ديما بار ندرتيمين هذا مدفكيمين اكتيفان تكسي جميل. Sadaka mund t'jipet në format të ndryshme, si që ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasalam, busqeshja në fytyrë me vllahut tonë është sadaka. Mi ndihmu dikuj me hyp në kafshën e ti është sadaka. E format të ndryshme bëhen sadakat. Po, sadakat ka për janë dy lloje. Ka për atyna që mirët se vapi aty edhe baron. E ushqen një njeri, kur ta ha ushqimin, baron sadaka. Lloji tjetër është sadakë vazhdueshme. Që ajo, të mirat e asaj sadakës vinë kohë gjatë, edhe mas dekjes tonë. Ka mundësi që atë sadakë që ke dhënë ti, me të artë mirat edhe qindra vjetë apo edhe mira vjetë. E njëa prej atyne është edhe ndërtimi i xhamive. Pejgamberi a.s. si që kemi përgjur këtë hadith, është thotë se ndërtimi i xhamive është prej sadakatul xharije. Ndërtimi i xhamive është prej sadakave të vazhdueshme, pra që se vapi vazhdon edhe mbrapa. Pra, mos nguroni gjatë me dorë, deri tash çka është dhënë këtë xhami, shihet, alhamdulillah, edhe dhe më thonë, këtë e kemi ne mbi supe, ne duhet të ndërtojmë, e lusim Allah në zëvëgjët, na jep sukses, na letësoj punimet, se ka punim, ka lodhje, duhet organizime kështu më rafë. Thotë Allah Azza wa Jalla, inna Allah o melek, këtë e punë salluna ale nëbi, ja i vëllë dhina amënu, sallu alaihi wa sallim të slima. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema sallajta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, inneke hamidu mejid. Allahumma barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, في العالمين إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.